Atëherë, zoti Hoxhaj, Kosova përmban zgjedhje në kohë pandemie, por të gjitha partitë politike, përfshirë edhe partinë tuaj, janë angazhuar në tubime masive, le të themi, që janë në kundërshtim edhe me masat anti-Covid. Çfarë mesazhi po dërgohet qytetarëve? Pse përmbahen takimet e tilla? Mendoj që mas pakti Partia Demokratike e Kosovës e ka përgjegjësim se vendi po shkon në zgjedhjet e parakoshme dhe në një kohë pandemi, kur ishin dy qeveri të shkurta, të kota, të cilat dështuan në menaxhimin e situatës, qeveria Kurti u dorëzuar, qeveria Hoti u shkarkua nga gjykata kushtetuese, dhe mbas pak të dikush mund të kërkojnë prej Partisë Demokratike të Kosovës pse kemi zgjedhje në pandemi, ndërsa prej anës tonë ne kemi bërë çdo gjë të mundur që realisht qytetarët e Kosovës të respektojnë masat dhe unë vetë personalisht i kam respektu masat. Por shumë të tjerë, megjithatë që nuk po marrin pjesë në tubime, ankohen dhe shqetësohen për shëndetin e tyre për shkak të këtyre tubimeve masive. Cila është porosia juaj? Porosia ime është që mos të votojnë ato dy parti politike të cilat kanë mund të ofrojnë stabilitet vendit, të cilat ishin koalicioni shpresës në vjeshtën e vitit 2019 dhe të cilat treguan që janë në fakt koalicion i shpresave të përmbysura, i premtimeve të papërmbajtura dhe i mashtrimeve. Kush ka menduar që do të thotë vendi do të ketë zgjedhje të jashtëzakonshme në vitin 2021 në shkurt dhe kjo është rezultat i dështimit të zotit Kurti dhe të zotit Hoti. Dhe nuk mendoj që qytetarët do duhet të mbështesin kësaj herë këta dy me votë, se vetëm në program që mund të afrojnë edhe mas 14 shkurtit është situata pa qartësisë politike dhe vetëm program të qartësisë stabilitetit jemi ne. Kur po flasim për pandeminë, keni premtuar se do të investoni, do të keni një farë plani rreth 500 milion euro për të rikëmbër ekonominë, për të ndihmuar bizneset. Si do të arrini këtë? Çfarë është plani konkret? Si do të krijohet ky fond? Ne kemi një plan i cili nënkupton që do të ndajmë 1 miliard buxhet për të menaxhuar pasojat e pandemisë, ndërsa kemi një fond prej 500 milion eurosh i cili synon që të ndihmon ndërmarrjet e vogla, ndërmarrjet e mesme, ndërmarrjet e mëdha, dhe mënyra financimit të tij është mëse e siguruar dhe e qartë, pra atë kemi thonë 500 milion, nuk kemi thonë 2 miliard, po është një qartësi e plotë. Duam që të arrujmë stabilitetin makrofiskal dhe makroekonomik, duam që të arrisim prodhimin vendor, por nëse ne nuk arrim përmes këtij fondi që në formë të grantëve që janë parate gatshme, pa kthim, të ndihmojmë bizneset e vogla, bizneset e mesme, bizneset e mëdha, jam i sigurt që ekonomia e Kosovës do të kolapson. Do të miratojmë shumë shpejt ligjin dhe mbas të kritereve të cilat do të determinohen me ligj. Ne do t'i mbështesim ndërmarrjet e vogla, ndërmarrjet e mesme dhe ndërmarrjet e mëdha. Krahas kësaj kemi edhe një qartësi të plotë se në cilë sektor do duhet të fokusohet ekonomia e Kosovës. Prandaj edhe platforma jonë për rimëkëmbje është mbijetja për të rimëkëmb ekonominë e Kosovës. Keni përmendur se deri në verë keni dhënë një premtim do të vaksinohen rreth 70% e popullatës. Si do të arrini këtë? Me cilat vaksina do të ofrohen për qytetarët që dëshirojnë që të vaksinohen kundër COVID-19? Së pari të dy qeverit kanë dështuar që ta kontraktojnë vaksinën. Po ti shon kryeministër. Qeveria aktuale në detyrë thotë se megjithatë ka arritur një marrëveshje, por kjo është më shumë një prall ditore sesa një fakt konkret. Dhe unë mendoj që është detyrë e kryeministrit dhe kryeministrave që të sigurojnë vaksinë, të sigurojnë kontratë për vaksinë, përderisa qeveria Kurti dështoi në sjelljen e testeve, qeveria Hodi dështoi në sjelljen e vaksinës, unë si kryeministër i arshëm me kontaktet më të mira në botë, në Evropë, në Gjermani, në Austri dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të jem prej të parëve që do ta sjell vaksinën në Kosovë, ndërsa ne kemi një hartë konkrete se ku do të ketë qendrat e testimit, ku do të ketë qendrat e vaksinimit dhe planifikojmë gjatë vitit 2021 ta vaksinojmë gjysmën e popullatës deri në 70%. Kemë një kalkulim të sakt, por në sektorin e shëndetësisë kemë edhe masa tjera shtesë. Mendojmë që duhet të ketë 586 lloje të barnave falës për të smur kronik. Do t'i bëjmë sigurime shëndetësore në 3 muajshin e parë, ndërsa do të investojmë edhe në disa spitale rajonale, të cilat duhet të pajisen, ndërsa do të ndërtohet edhe spitali i Prishtinës, me që pandemia do të jetë temë dhe qytetarët e Kosovës duhet ta dinë që virusi nuk do të zhduket me ardhjën e pranverës dhe me ngrohjen e motit. Do t'ja tem 2021, 2022 dhe dy qeverit cilat kanë dështuar që ta menaxhojnë pandemin, duhet të dënohen me votë nga qytetari për mos menaxhimin e pandemisë.
A keni parashikuar ndonjë reformë? Veçmas jemi të interesuar të dim çështjen e pensioneve, asistencë sociale apo ndoshta edhe pushimin e lehonisë. Premtime konkrete, jo premtime zotime, përdo këta në 2007, prej kësaj zyres, ku ne duke zhvilluar këtë intervistë, ka bërë zotime, zotime cilat i ke majtë në raport me çdo shtresë të qytetarëve. Dhe kësaj here, ne duam që të rrisim, ne jemi të vendosur që të rrisim pensionet në 4% për ata që janë pensionistë në moshës, për 30% ata cilët kanë dhënë kontribut në pension. Ne duam që ne do të rrisni pensionet e veteranëve nga 170 në 300 euro. Ne do të rrisni pagat e mësimdhënësve në nivelin fillor në 600 euro. Në për arsimtarët në 700 euro për profesorët e shkollave mesme, për policët 750 euro, për infermerët 650 euro. Për mjekët specialist 1500 euro, për profesorat universitar 1800 euro. Ne kemi një qartësi të plotë se si mund të financohet kjo rritje pagave për arsye thjesht. Një mjek nuk do të rrinë Kosovë nëse paguhet 701 euro apo 5 euro në vitin 2021, po do të shkojë në Gjermani, sikur se kanë ikur shumë mjek nga rajoni. Ndërsa cilësinë e arsim, cilësinë e shërbime publike nuk mund të pret dikush me këtë nivel të pagat që kemi, dhe do të rrisim pagat për gjithë ata cilët janë në shërbimin publik për 30%. Kryemi të rritja pagave se cila parti politike gjatë fëshatës ka oferta, le themi, shumë gjeneroze, po si do të bindni qytetarët, si do të arrini që të rritën pagat? A ka Kosova, le themi, bazë të mirë ekonomike që të arritë të kë arritja pagave? Mendoj që qytetarët janë bindun që vetëm e parti politike cila ka rritë pagat në këtë vend është Partia Demokratike Kosovës. Unë kam qenë në këtë zyres bashku me Zotin Thaqi, ku kemë premtu që do të rrismi pagat për arsimin, për shëndetësin, për policin, për zyrtarët tjerë që punojnë administratë shtetërore, për gardianët, për zjarë fikset, dhe një gjëtë të tjilë Partia Demokratike ka bë, ndërsa të tjera asnjëha nuk kanë pasë guxim. Ne jemi parti e cila është identifikuar me mbështetje të mirëqenie sociale, po jemi edhe parti e zhvillimit. Nuk ka ndonjë parti politike e cila karakterizohet me vendimare konkrete, edhe kundërshtarët tanë, edhe votues të subjekteve tjera politike, të vetëvendosjes, të LDK-s, mua ma thonë se ai lëvizje nëpër pjesë ndryshme të Kosovës, nëpër lagje të qyteteve të ndryshme, thonë dëgjoj, ne nuk jemi votues të juaj. Po ndoshta kësaj herë do votojmë, edhe pse, pse ju merrni vendime, pse të tjerët i kanë pasur që po dorëzohen. E kanë pasur Zotin Kurti, i cili në krizën më të lartë të pandemisë, me argumente të rrejshme, u dorëzua para qytetarëve, dezertoi para qytetarëve. E keni pasur Zotin Hoti, i cili nuk ishte në nivelin e përgjegjësisë ta kupton se çfarë është pozita e kryeministrit që ta udhëheq vendin, që ta menaxhoj situatën edhe në fushën e pandemisë. Por të njëjtit mund t'ju akuzojnë edhe ju, thonë që keni dështuar gjatë çirrisjeve të kaluara që nuk e keni, le të themi, përmirësuar standardin jetësor në Kosovë. Si ti të përgjigjesh të akuzave të tilla? Unë mendoj që Partia Demokratike e Kosovës ka qenë forcë ndryshimit në këtë vend. Partia Demokratike e Kosovës do të mbetet forcë ndryshimit në këtë vend dhe është e vetmja parti politike e cila në këto zgjedhje ka program konkret, ka ofertë konkrete, ka prioritetet të qarta, të maqme të cilat të financohen. Për politikën e jashme, po e përfshim këtu edhe dialogun që uhiqet nga Bruxelli, ju keni qenë kritik kura i rinisin korrikt vitit kaluar nga ish kryeministri, nga kryeministrin detyrë Avdulla Hoti, cila do tjetë qasja Partisë Demokratike të Kosovës ndaj dialogut Bruxellit? Qasja Partisë Demokratike të Kosovës është kjo, kryetemi dialogut është njohë ndërësjel. Dialogut teknik nuk është jel asgjë Kosovës. Por nuk ka njeri ma të përshtatshëm Kosovë në vitin 2021, i cili një personalisht presidentin aktual Biden, i cili një personalisht Zotin Blinken, i cili është sekretar shteti, i cili një personalisht Jack Sullivan, i cili është drejtor i sigurisë kombëtare, i cili një personalisht Angela Merkel për të krijuar një momentum të ri dhe për të përmbyllë dialogun Kosovë-Serbi. Po thoni dialogu do të kaloj në Washington? Apo... Jo, çfarë po them është kjo. Kosova duhet ta shfrytëzon në mënyrë historike një shans e cila është në vitin 2021 me Joe Biden president dhe sa gjatë është zonja Merkel kancelare që ta përmbyllë dialogun Kosovë-Serbi me njohjet të ndërsjellët, me që të Kosovës po plakën, gjeneratat e reja po vinë në politikë, vëmendja ndaj Kosovës po humbët,
Dhe kjo është arsye pse vendi ka humbur shumë kohë në këto qeveritë fundit, edhe në qeverinë e Zotit Haradinaj, edhe në qeverinë e Zotit Kurti, edhe në qeverinë e Zotit Hoti. Si do të disa prej tyre kanë qenë kundër Washingtonit, disa prej tyre kanë qenë kundër Brukselit, Parisit dhe Berlinit, dhe këto janë pasojat që i kemi ne në shkurtin e 2021-s, dhe qytetarët e Kosovës e dinë. E matshme është për shembull çështja e liberalizimit të vizave. Po të merrej vendimi, po të merrej vendimi në vitin 2016, sot do të lëvizin njërës pa viza. Në atë kohë kanë pas një kaus të rajshme, këta gjithë cilët janë rival, sot të Partisë Demokratike të Kosovës. Albin Kurti, Vjosa Osmani... Njërës demokracioni kaloi, por liberalizimi prapë nuk erdi. Kjo të rëgën që arritje të vonua të një poplë nuk janë arritje. Prandaj duhet këtë vendosmeri, qartësi dhe mendim strategjik, dhe unë mendoj që Kosova, në kandidaturën time si kryeministër, e ka një njeri i cili mund të përdor kontaktet e ti për ta përmbyllë shtendërtimin e Kosovës dhe për ta antarësuar Kosovën në OKB. Nëse flasim për marrëveshjen e Washingtonit, ato ta zbatoni atë? Natyrisht po. Pra po thoni që do të zbatoni edhe pikën që ka të bëjë me vendosjen e ambasadës Kosovës në Jeruzalem? O mendoj që njohja ndërsjellë në mes Izraelit dhe Kosovës është një lajm i mirë. Unë kam qenë ministër i jashtëm gjatë i Kosovës dhe natyrisht që kam punuar që edhe Izraeli tani në Kosovë dhe vendosja marrëdhënie diplomatike në mes të Izraelit dhe Kosovës është një lajm i mirë, të cilën e kemi përshëndetur dhe tek kur janë vendosur marrëdhënie diplomatike, Izraeli e ka njoft Kosovën. Çfarë unë kam insistuar gjatë se do të thotë ka pas përpjekje vetëm atë deklaratën ta interpretojnë si njohje, ndërsa se si e ka menaxhuar qeveria Kosovës dhe se si po bën përpjekje ta menaxhoj lëvizjeve të vendosjes është totalisht e gabuar. Qeveria e Kosovës do duhet të informon disa shtete të cilat mund kënë shqetësimet të caktuara paraprakisht për këtë temë, edhe Bashkimin Evropian, edhe shtetet të caktuara arabe, ndërsa lëvizjeve të vendosjes të regon që nuk ka politikë parimore, ata çdoja kanë thonë që nuk pranën kushte dhe kësa herë po pranën kushte, o më dhe që qasja jonë është lini me atë se si e tha edhe sekretari Blinken. Ne përshëndesmi vendosjen e marrëdhënieve diplomatike në mes të Kosovës dhe Izraelit, dhe çështja se ku vendoset ambasada nuk është temë qendrore, sikurse unë kam mirëkuptim të plot për drejtën e palestinezëve që ta kenë shtetin e tyre, diçka që ka mbështetjen e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, e mbështesin edhe Bashkimi Evropian, e mbështesin edhe Shqipëria. Tek përfaqësimi i Kosovës jashtë vendit, shërbimi jashtëm në një farforme është kritikuar, le të themi, për punësimin të familjarëve të politikanëve apo anëtarëve të partive të ndryshme politike. Me qenë se pozitat kryesore në shtetet kryesore janë të zbrazta, a premtoni se ato do të mbushen së shpejti dhe me diplomat karrierës? Çka ne do duhet bëjmë në politikën e jashtëm është i kthemi asaj çka është politikë e jashtëm dhe çka është politikë e brendshme. Çka është politikë e jashtëm është kjo. Duhet të përfundoj suspendimi dhe moratoriumi i politikës të jashtme që ka bërë qeveria Kurti dhe që ka bërë qeveria Hoti me pafsinë e tyre. Duhet të hiqet vetoja që ka vendosur Serbia në politikën të jashtme të Kosovës. Realisht Kosova në vitin 2020 është sjell më shumë si një entitet, si një protektorat i kohës së unmikut, së sa një shtet me sovranitet, ndërsa ne do të kemë qartësi të plotë se çka është e rëndësishme. Në ne do të aplikojmë në organizatën botërore të shëndetësisë dhe kemë votat, dhe tash në kontekstin e pandemisë është prioritet i dorës parë, do të aplikojmë në Këshillin e Evropës. Dhe mbi të gjitha gjatë mandatit tim si kryeministër. Kjo pas moratoriumit një vjeçar që është nënshkruar në Washington, apo jo? Pikrisht, aplikimet e para për ta thyer moratoriumin do të jetë OBSH-ja, do të jetë Këshilli i Evropës, do të jenë edhe organizata tjera, dhe unë nuk do të lagë gurë pa lëviz për të arritë numrin e njohjeve të Kosovës në 2/3, për të vendosë marrëdhënie diplomatike me 2/3 e shteteve të botës, dhe në kuadrët të dialogut Kosovë-Serbi, ta arrim një marrëveshje të normalizimit, e cila do të ketë kryetim dhe kryeqëllim dhe rezultat përfundimtar njohje në ndërsjellë. Kjo do të ishte edhe fundi historisë Ballkanit, sikur se njohemi Ballkanin, vetëm atëherë kur ka marrëveshje të njohjes reciproke Kosovë-Serbi. Ndërsa tek emrimet, emrimet janë temë vetëm kur s'ka politikë të jashtme. Kur s'ka politikë të jashtme, njerëzit merren me tema të mbrojtshme. Në asnjë vend botës, askush nuk merret me çështje të tilla. Keni ndonjë partner, le të themi, preferencial
për të formuar një qeveri eventuale pas zgjedhjeve. Nuk kemi vijat kuqe, po çfarë po flas është ne kemi parime. Prandaj Partia Demokratike e Kosovës do zgjedhje garon e vetme, garon me identitet të qartë, me program të qartë dhe ne kemi parime, kemi objektiva, kemi vlera dhe me ata të cilët janë populist dhe të cilët kanë filozofi nihiliste, të cilët pretendojnë që çdo herë janë izbotë pi fillimit me ta, sigurisht se pretenduan koalicioni shpresës në vjeshtën e 2019-ës. Folnin në kuvent të Kosovës për fundin e historisë, po që kem pa, ishte fundi dy qeverive ma jetë shkurta në jetën politike të Kosovës. Përmendet përvojnë politik, por Kosova pas këtyre zgjedhjeve do të përballet me një nevojë urgjente për zgjedhur presidentin e ri të vendit. A jeni të gatshëm si parti politike që të arrijë një konsensus kombëtar për të zgjedhur presidentin dhe për të evituar krizën, le të themi më të thellë kushtetuese në vend që nga pas shpallja e pavarësisë? Unë garoj këtë zgjedhje për të qenë kandidat për kryeministër. Dhe unë do të jem kryeministër i arshëm i Kosovës me 15 shkurt në mëngjes herët, i tillë do të zhohem nga xhumi. Ndërsa unë mendoj që Kosova do të duhej të ketë kapacitet që ta gjejë një president, por pyetja tek presidenti është kjo: cilin president duhet ta ketë Kosova president të saj në 2021? A keni ju kandidaturë? Dikan që i zullon. Jo, na në zgjedhje garojmë për zgjedhje parlamentare, këtu zgjedhje po, provincë qeveri. Po flasim për një president konsensual, një person që e cilësoni si të tillë që ka Kosova. Mendoj që është temë parakoshme. Unë mendoj që është temë. Megjithatë është një nevojë urgjente sepse vendi në maj atë do të mbetet pa president. Shkojmë sipas radhës. Sipas radhës shkojmë fillimisht Partia Demokratike e Kosovës do të fitojë këtë zgjedhje, do ta ketë shumicën parlamentare në Kuvent të Kosovës. Unë do të drejtoj qeverinë dhe me drejtimin tim të qeverisë natyrisht ne do të gjejmë një njeri i cili do të jetë, sikur se thot kushtetuta, në shërbim të vendit dhe në shërbim të interesave të qytetarëve dhe mbi partiak. Por të flasmi tash për emra se kush mund të jetë president, unë mendoj që është parakoshme. Faleminderit shumë për këtë intervistë. Faleminderit.